Sipas prokurores e Euleksit Natasha Vikari, e cila është vënë përballë kryetarit të Prizrenit Ramadan Muja, ky i fundit nuk mund të mbrohet duke thënë se nuk e ka ditur që ekziston një aktgjykim i Gjykatës Supreme, i cili thoshte që parcela ku kishte ndërtuar njëri nga zyrtarët e komunës në fakt ishte pronë komunale. Sipas saj, në këtë rast ka vetëm një të vërtetë, dhe ajo është ky aktgjykim është dashur të ekzekutohet. Ignoranca nuk është e denjë për një kryetar komune. Komuniteti pret më shumë prej tij. Ai me ignorancë u mundua që ta mbrojë veten. Tha prokurorja duke aluduar në dëshminë e kryetarit Ramadan Muja që kishte thënë më herët në këtë gjykatë se nuk kishte qenë në dijeni për ekzistencën e këtij aktgjykimi. Prokurorja Natasha Vikari i bëri këto komente të hënë në seancën e radhës kundër Ramadan Mujës dhe zyrtarëve tjerë të komunës së Prizrenit, të cilët akuzohen për shpërdorim të detyrës. Po ashtu prokurorja në fjalën e saj ja përkujtoi trupit gjykues se dëshmitë e ish drejtorit të katastrit Kadriu Kimeri janë në kundërshtim me njëra tjetrën. Ukimeri në prokurori kishte thënë se ka qenë në dijeni për aktgjykimin e Gjykatës Supreme dhe që në këtë parcel është duke ndërtuar një objekt afarist Minir Krasniqi, drejtori i administratës, por që sipas deklaratës së tij të atëhershme, kryetari Muja ka kërkuar që ta hesht për një kohë punën e aktgjykimit. Më vonë në gjykatë Ukimeri e tha të kundërtën, duke mos qenë në gjendje të sqarojë këtë mospërputhje. Për pikën 2 të aktakuzës akuzohen Ramadan Muja, Minir Krasniqi dhe Avnia Demaj për keqpërdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar. Sipas prokurorës, më 24 nëntor 2010, Ramadan Muja, Minir Krasniqi dhe Avnia Demaj, po ashtu ish drejtori i katastrit me qëllim të përfitimit të pasurisë, duke shfrytzuar autoritetin e tyre i shkaktojnë dëm AKP-s duke dhënë tokën e kësaj agjencie për ndërtimin e objekteve shkollore private. Edhe për këtë pikë të aktakuzës, prokurorja kërkoi nga trupi gjykues që të pandehurit të shpallën fajtor, pasi sipas saj Ramadan Muja, duke shfrytzuar autoritetin e vet në mënyrë të kundërligjshme, e bartë së pari të drejtën e pronësisë për këtë ngastër në vendin e quajtur Boka Boka nga ndërmarrja e pylltarisë Sharri në pronësi të komunës dhe pastaj e jep në shfrytëzim në afat prej 40 viteve pa pagesë. Kryetari i komunës më herët gjatë gjykimit kishte arsyetuar vendimin e tij duke thënë se e ka bërë këtë në të mirë të përgjithshme. Avokati Ramadan Mujës Rushdi Berisha tha se nuk janë vërtetuar faktet përfundimtare për elementet e veprës penale kundër klientit të tij. Ramadan Muja, Kadriu Kimeri e Minir Krasniqi akuzohen për shpërdorim detyre dhe të autorizimeve. Bashkë me ta, ngarkohen për të njëjtat akuza dhe Sadik Paqarizi, drejtor i Drejtorisë Urbanizmit dhe Planifikimit Hapësinor, dhe Abdullah Tejeci e Avni Adema që në periudha të ndryshme drejtuan drejtorinë për gjeodezi dhe katastër. Sipas avokatit mbrojtës, e gjithë aktakuza bazohet në supozime. Seanca e radhës është caktuar më datë 10, 11, 12, 13 dhe 14 shkurt, ku do të vazhdoj prokurorja me fjalën përfundimtare me pika tjera të aktakuzës.